Është kryer sot mbledhja e Komisionit Multidisiplinor kundër dhunës në familje me pjesëmarrjen e përfaqësuesve nga bashkia, gjykata, prokuroria, policia, përmbarimi, zyra e punës, shërbimi social shtetëror dhe të tjera institucione të cilat janë pjesë e evidentimit dhe trajtimit të rasteve. Kryebashkiaku i Korçës Sotir Aqfilo bëri të ditur se deri në muajin nëntor janë evidentuar 106 raste të dhunës në familje, kundrejt 108 rasteve gjatë vitit kaluar. 6 prej viktimave të dhunës janë strehuar në strehëzën e ngritur për këtë qëllim, ndërsa 8 të tjera kanë përfituar nga bonusi i strehimit i ofruar nga bashkia e Korçës. Kemi pasur 106 raste të raportuara dhe të regjistruara të dhunës në familje, pra deri në periudhën e nëntorit, krahasuar me 108 raste të tilla në vitin 2017. Gjatë vitit 2018 në këtë strehëz janë strehuar 6 mbjetuara të dhunës në familje së bashku me fëmijët e tyre. Gjatë vitit 2018, nga ky projekt i bonusit të strehimit, kanë përfituar 8 gra kryefamiliare së bashku me fëmijët e tyre. Për vitin 2019, Bashkia Korçë ka parashikuar në buxhetin e saj një fond dedikuar viktimave të dhunës në familje, prej rreth 430.000 lekë të reja. Kryetari i gjykatës së rrethit gjyqësor të Korçës Admir Belishta tha se ndryshimi i ligjit sa i takon dhunës në familje ka bërë që të ketë disa problematika lidhur me zbatueshmërinë e vendimeve në praktik. Në fakt ligji ka ndryshuar, ka bërë parashikime të reja. Disa parashikime kanë probleme zbatueshmërinë në praktik për shkak edhe të mënyrës së parashikimit nga draftuesi dhe ligjvënësi. Ne shohim që shumë vendime gjyqësore kanë nevojë që të shtrinë efektet në praktik, por që të shtrinë këto efekte pa diskutim duhet kemi një bazë strukturore dhe infrastrukturore që të kemi një eficiencë në zbatueshmëri. Fjalën e ka marrë edhe drejtori i drejtorisë së policisë qarku Korçë Lorenz Panganika, duke bërë të njohura shifrat e çështjeve të ndjekura nga policia gjatë këtij viti, lidhur me veprat penale që lidhen me dhunën në familje. Për veprën penale të dhunës në familje janë referuar 29 raste, për veprën penale veprime kundërshtime vetim të gjykatës, që dhe këto janë referuar 13 raste, për praktikë dhe keq trajtim të miturve pasuar në 124 kod penal 6 raste, janë plotësuar gjithsej 115 kërkesë padij për lëshimin e urtë me njësën të mbrojtjes, dhe 3 raste që i kemi proceduar duke i referuar në prokurori, duke plotësuar njëkohësisht edhe kërkesën për lëshimin e urdhit me njërësën të mbrojtjes. Prokurori Erion Beqiri theksoi faktin se politika penale prokurorisë së rrethit gjyqësor të Korçës ka qenë ashpër sa i takon rasteve të dhunës në familje. Gjatë takimit Komisionit Multidisiplinor kundër dhunës në familje është diskutuar edhe mbi aspektet sociale dhe integrimin e viktimave të dhunës në shoqëri dhe në jetë, përmes ndihmës së dhënë nga institucionet përkatëse.